Libri i psalmeve. Psalmi 66. Perëndia past mëshirë për ne dhe na bekoft. Fytyrën e ti ndriçoft mbi ne dhe na mëshiroft. Që rruga jote të njihet mbi dhe shpëtimi yt mbi gjithë kombet. Të lavdëroshin popujt o Perëndi. Të gjithë popujt ty do të lavdërojnë. Kombet u ngazëllofshin e u dëfrefshin, se ti gjykon popujt me drejtësi dhe u dhëheq kombet mbi tokë. Të lavdërofshin popujt o Perëndi, të gjithë popujt ty do të lavdërojnë. Toka dha frutin e saj. Perëndia ynë na bekoft. Perëndia na bekoft dhe çdo skaj i tokës do ta ketë frikë. Psalmi 67. Le të ngjallet Perëndia dhe armiqtë e tij le të shpërndahen, edhe ata që urrejnë le të ikin faqe ti. U zhdukshin ashtu siç zhduket tymi, si që tretet qëriri faqe zjarit. Kështu humshin të pabesët faqe Perëndis, dhe të drejtët u dëfrefshin, u ngazëllofshin para Perëndis dhe me gaz u gëzofshin. Këndojni Perëndis, psalni emrin e ti, përgatit janë i rrugën ati që vjen kaluar nga Perëndimi, emri i ti është Zoti, dhe ngazëlloni para ti. Le të tronditen faqet e tij, ati të jetimve dhe gjykatësit të të vejave. Perëndia është në vendin e shenjtërisë së vet. Perëndia do t'i strehoj vetmitarët në shtëpi, duke nxjerr jashtë burgut trimat. Gjithashtu ata që e idhërojnë, i lënë në varr të errta të fatkeqësisë së tyre. O Perëndi, kur përpara popullit tënd ti del, kur përpara shkon për mes shkretëtirës, toka u drodh, edhe qiejt u derdhën nga prania e Perëndisë së Sinajt, nga prania e Perëndisë së Izraelit. Shih me dashje, do të hedhësh, o Perëndi, për trashgimin tënde, dhe u dobësua, dhe ti e forcove atë, kafshët e tua do të strehohen në të. Ti, o Perëndi, e përgatite me mirësin tënde për të varfërin. Zoti do t'jap porosia atyre që lajme të mira sjellin me fuqi të madhe. Mbreti i fuqive, tek të dashurit, do të ndaj plaçkat e luftës për zbukurimin e shtëpive. Kur të pushoni në vendin e premtuar, do t'jeni si krah pëllumbi, punuar me argjënd dhe si pendët e tij me artë të verdh. Kur ai që është në qiell do të shpërndaj mbretërit e saj, i bardh do të bëhet Salomoni nga Debora. O mali Perëndisë, o mal i pasur, o mal i fort, o mal i pasur. Pse o malet të forta e shikoni me cmir malin që Perëndia e zgjodhi për të banuar në të? Dhe me të vërtet, Zoti aty do të banoj për jetë. Qere e Perëndis është me dhjetra mira të tjera, me mira që i drejtojnë. Zoti ishte me ta në Sina, në shenjtërore. Lartë ngjite, në sklavëri i qove sklevërit, dhurata more për njerëzit, dhe me të vërtet të pa bindurit strehove. I bekuar qoftë Zoti Perëndi,
i bekuar qoftë Zoti ditë për ditë, lehtësoft për ne Perëndia shpëtimin ton. Perëndia ynë është Perëndia e shpëtimit, dhe Zotit i përkasin rrugët e vdekjes. Por Perëndia armiqve të vet, do t'ua dërmoj kryet dhe kryet me flok të atyre që ecin në fajt e vet. Zoti tha, do të të nxjerr nga Basani, do të të nxjerr nga thellësitë e detit, që në gjak të zhytet këmba jote dhe gjua e qenëve të tu në armiqtë të tu. U pan ardhjet e tua, o Perëndi, ardhjet e Perëndis tim, të mbretit në shenjtërore. Krerët para prinin, pas vinin psartët, në mes vajzat që u binin daulleve. Bekonit Perëndin në përkisha, Zotin nga gurrat e Izraelit. Ati është Benjamini që është më i riu, të parët e Judës dhe krerët e tyre, të parët e Zabulonit, të parët e Naftalimit, Perëndia jytë urdhëroi fuqin tënde. Forco, Perëndi, këtë që bëre për ne. Në tempullin tënd që është në Jeruzalem, mbretrit dhurata do të të sjellin. Kanosi bishat e kallamishteve, tufën e demave bashkë me viçat e popujve, duke mbyllur ata që janë provuar si argjendi. Shpërndaj kombet që duan luftra. Të dërguar do të vijë nga Egjipti, Etiopia do të nxitojë të shtrijë duart nga Perëndia. O mbretër të tokës, këndojni Perëndis, psalini Zotit, ati që ecën kaluar mbi qiellin e qiellit, që është nga lindja, ja tek do t'i jap zërit të ti zë fuqie. Jepini lavdi Perëndis, madhështia e ti është mbi Izraelin dhe fuqia e ti mbi ret. I çuditshëm është Perëndia ndër shenjtorët e ti. Perëndia e Izraelit, ky do t'i jap forcë dhe fuqi popullit të vetë. I bekuar, qoftë Perëndia. Psalmi 68. Shpëtom o Perëndi, se ujrat më arritën derë në shpirt. U zhyta në batak të thellë, ku nuk ka vend për të qëndruar. Erdha në thellësi të detit dhe një stuhi më mbyti. U lodha së thiruri, fyti im u tha. Mu dobësuan syt duke shpresuar tek Perëndia im. Ata që pa shkak më urrejnë janë më të shumë se fijet e flokëve të kokësime. Armiqtë e mi u forcuan, si dhe ata që padrejtisht më ndjekin, dhe ato që si kisha marrë u detyrova t'i shpaguaj. O Perëndi, ti e njihje marrëzinë time dhe fajet e mia të fshehura sjan. Mos u turprofshin nga unë ata që tek ti shpresojnë. O Zot, Zoti fuqive, turpëruar mos qofshin për shkakun tim ata që të kërkojnë, o Perëndi i Izraelit. Se për ty durova shnderimin, turpi më mbuloi fytyrën. I largët u bëra për vlezërit e mi dhe i huaj për bitë e në nësime. Se zëdhi për shtëpinë tënde më breti dhe çnderimet e atyre që të çnderojnë mbi mua ran. Dhe mundova shpirtin tim me agjërim, dhe kjo më bë shkak për poshtrime. Dhe thes vura si robën time dhe u bëra gazi tyre. Ata që rrinë tek dera flasin kundër meje dhe ata që pinë verë këngë më këndonin. Dhe unë faljen ty ta drejtova, o Zot. Është kohë mirëdashje, o Perëndi, me përdollimin tënd të shumt. Dëgjom, sipas të vërtetës së shpëtimit tënd. Shpëtom nga bataku që të mos zhytem. Më shiro nga ata që më urrejnë dhe nga ujrat e thella. Mos më përmbys të stuhi ujrash, vorbull mos më përpift dhe mos e mbyll të pusi grykën e vet mbi mua. Më dëgjo, Zot, se përdollimi yt është i mirë. Si pas zemshurive të tua të shumta, hidh syt mbi mua. Mos largo nga shërbëtori yt fytyrën tënde, se ngusht jam. Nxito të më dëgjosh. Vëri re shpirtit tim dhe shpërblej atë, shpëtom nga armiqtë e mi. Sepse ti e njeh çnderimin tim dhe poshtrimin tim dhe turpin tim. Të gjithë ata që më shtrëngojnë janë kundër meje. Çnderimi zemrën më coptoi
dhe jam kreti i gështuar. Prita ndonjë që t'i vinte keq për mua dhe s'kishte. Edhe ngushëllimtar dhe nuk gjeta. Edhe vrerë më dhanë për të ngrënë dhe në etin time uthull më dhanë të pi. Tryeza e tyre u bëft për ta lak dhe shpagim dhe skandal. U ershin sytë që të mos shojnë më dhe kërruse vazhdimisht shpinën e tyre. Derdhe zemërimin tënd mbi ta dhe afshi zemërimin tënd i zënd. Vend ndejtja e tyre u shkretoft, në tendat e tyre askush mos banoft, se përndoqën atë që ti e godite dhe më shtuan dhimbjet e plagëve. Shtoi pa udhësisë së tyre dhe mos hyfshin në drejtsinë tënde. Nga libri i jetës qofshin shuar dhe me të drejtët mos u shkrofshin. Kurse unë jam i varfër dhe i brengosur. Shpëtimi yt o Perëndi më mbroft. Do ta lavdëroj emrin e Perëndisë tim me këngë, do ta madhëroj atë duke i himnuar. E kjo do t'i pëlqej Perëndisë më shumë se një vit i ri. Prirët e thundrat e të cilit sapo dalin. Të varfrit le të shohin e le të dëfrehen. Perëndin kërkoni dhe shpirti juaj do të rrojë. Se Zoti i dëgjon nevojtarët, edhe poshtë nuk i hedh të munduarit e vet. Le ta lavdërojnë atë qiejt dhe toka, deti dhe gjithçka lëviz në të. Se Perëndia do ta shpëtoj Sionin dhe do të ndërtohen qytetet e Judes, dhe atje do të banojnë dhe do të trashëgojnë. Edhe fara shërbëtorve të tu do të trashëgojnë atë. Edhe ata që duan emrin tënd, në të do të banojnë. Dëgjuat lexim nga libri i psalmeve.